Meritoni është përfshirë një aksident të rënd të rrugor, reagon për të parë Ilnisa Agolli. Ishbanorja Big Brother VIP Albania Ilnisa Agolli ka reaguar pas lajmeve që qarkulluan në rrjetet sociale ditën e sotme, që partneri i saj Meriton Mikishi është në gjendje të rënd shëndetësore dhe është përfshirë një aksident. Gjendja e Meritonit ka qenë shumë e keqe, saqë familjarët dhe të gjitha afërmit e tij janë shqetësuar pafund. Po ashtu Ilnisa shpreh se lajmi është i pavërtetë dhe Meritoni është shëndoshë mirë i kërkon autoriteteve të marrin masa për shqetësimin që informacioni ka shkaktuar atyre personalisht, por edhe familjarëve të tyre të cilët të tromaksur kanë telefonuar në çfarëdo lloj orari për të ngushëlluar.